nu ai nicio pictură? Să te duc el. Mă bucur. Și capătul. Când am șunzi, eu știu. Aș dura probabil. Menofund, unë jëmë pronari. Pronari i kujt? I lokalit që kam kërkuar. Po atë lokale kishte dikush tjetër. E po, njerëzit e marrin, njerëzit e japin. Vesh duhet t'kesh miq. E dite se kush ishte duke i dhënë këto leje, ha? Azemi. Cili Azem? A që ja kemi folë njëtën për djarë. Ishte këtyrë nga Gjermanie. Po kjo punë... Kjo punë do të kryet. E kam folë që ndjekë dhe shpeti do të bëjmë edhe fejesë. Për vajza nuk e di se... Aja është bia ime dhe do të bëjmë që ka di them unë. Hale ajmë gjallë unë në këtë shtëpi. Do të bëjmë se dojë sëmë të edhe me të. Po ti mos i thuaj që... Se unë nuk vënohë. Po shkoj të shohë lokalin të unë. Zot. Frikë se mos më të shumë e mua? Jo. Vetëm nuk duhet të mendoj asgjë pa i treguarin. Po pse nuk i tregon? Ti sikur nuk do që njoftohu me prindrit e tu. Në rregull. Unë sot do të bisedoj me babin, e ti e ja nesër. Okej? Vetëm bahu mirë, se do të kesh punë me një njeri që kanunin e legës e mbanë me veti. Do të luftoj në emër të ligjit deri në vdekje. Kush babi? Ka dal. Pse? Është sa i janë gjyshit? E sola për babin. Besoj se do t'i pëlqej. Të pëlqen? E bleva vetëm për ty. Edhe unë kam një befasi për ty. Qëfar befasie? E morëm lokalin. Tanë jemi pronar. Horime! Dhe kjo, falë një misie dvije. Dreka është gati. Men, që kena ke përgatit për sot, se sot pas kemi fest, a? Agresa, që da tërë? A, mi shërbe, du dali me teren për gjirime. Qëka gjirime tash? Du të marrë disa opinione për emisioni raportet. Duke të kjesë ka qenë plan, desa? E, po ja që na doli tash në plan. Përgatit e kamerën, unë du të sras disa misafir për emision. A sa ta në du të thirë, i përfundon të unë pa filut. Si? Një. Alo? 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 Nita në në shë e rrugën? Një moment. Nita! Êshtë për ty. Të ndjerë. Alo? Nita? Po? Nita jam. Po, besa, e mirë. Nita, jemi shtu e në qënë raportit. Kësa
Pesa shumë për më janë keqë për nesër. Lutem, Ita, mos më vjetë me pungjish, se si mdojsh pa tjetër. E për në regullë, mire, të vjetë. Do të telefonoj prapë më vonë edhe faktër mua, se ta një shumë, shumë, shumë e të. Okej, mirë, hajde shihemi të rëndë. Kush ishtë? Shoqe. Kadare, kërko! Po dole edhe njëherë për te këti prapë dhe mu kemë që këtë e përdu. Dhe që e nënën më shka. Apo më thesh, po dole mua edhe njëherë më të pëthe mua. Por ti këtë në ti sa për në në diqa. Pa në ti gjërë këtë që ditë. Këtë diërë po dole për kësa shpi edhe njëherë nuk ka që këtë e përdu. Unë e thesh që qërë më dafu me edhe njëherë më të salute e këtë po tanë. Dënë! Dënë! Unë e kom, unë pëtu me këty këtë gjanë edhe një rrugë, vetëm që ato pëtu me këty rrugë. Gregor, ku pa? Po vinë ti. Mirë dita, desha një pyqe t'ju bëj, nëse banë këndej. Çka më ndoni për raportet midis gjeneratave? Po tani varet nga natyra problemet e cilat hasin si të rinë po ashtu edhe të vjetrit. Megjithatë unë mendoj se mosmarrëveshjet ekzistojnë mirë, po me pak lëshime nga të dy anët, të gjithat i kalon. Ju faleminderit. Lutem. Ju lutem vetëm një moment. Zotri, desha ti bëj një pyetje. Fal, fal, fal. Nuk ka të bëjë me politikë, është për raportet midis gjeneratave. Ah, ta tritë sodit po mendoj se din më shumë se na. Vetë fjalët e pesëve kanë mejoran men. Se këta kanë me ardhë vendonin, e kanë me basi që ka do me thonë t'i e shprinë, e jo me nga shqit me neve. Ju falem derit. Keni ndo një komend? Jo, kjo të si shto drejt. Ju falem derit. Gjitë e mirë. Mirdita, zënjush, dhe shto një pritjo t'ju bëjt? Më falë, nuk kom ku, më falë. Falem derit. Besë në këshkoj. Pritë presim e më ndonjë. Ti e rritur. Dështë është dashur të plasim më herët, por... Por? Për çka? Ti duhet fejosh. Të fejohem? Po ti vesh je fejuar që ndjetë. O, Zot, unë e fejuar në djep? Është djallë shumë i mirë. Nga dalë, unë nuk po kuptoj asgjë, për çka e keni fjallën? Ai, është i pajtimit që të fejot me ty. Ka qenë një kote gjatë, jashtë, çdo që është rregulluar. Vetëm duhet të shpallim fejese. Çfarë fejese? Nën, çka të më thënë kjo? Të lutem më thuaj se nuk është të vërtet! Mirë, ju nuk e dini, por unë kam vendosur që me një... E kemi marrë vesh, por... Por kë po fletë? Por atë drogirashin, he? Nita, ne e dim se ai... Jo, nën, ju fatkeqësisht nuk dini asgjë për Kreshnikun. Mirë, po ai nesër do të vijë këtu dhe... Nuk duhet të ma përmendesh atë të droguar. E lërë me t'hynë në shpinë time. Ti do t'besh ashtos që ka të them unë. E qa? Nuk duha fjallë tje. Për baba që fa të duha! Si me të duha në shtu për... Baba të petonë se Kreshniku është në tryshë! Nuk kam pritur që vajza ime për cilën kemi sakrifikuar çdo gjë. Tu flesë kështu për indër. Për baba... O, Zot, jam në gjendje të vendosi për fatin tim. Nuk jam në fëmijë të mos i shoqërohet asnjë. E duhet ta dish se unë jam ai që vendosi në këtë shtëpi.
dhe do të bësh ashtu që ka të themun. Qa? Nën të lute! Besam se është për të mirën tënde. Shnik, mjaft më biri nënës, a s'ki nevoja të shumë të regulohesh, a? Kjo, kuptohet është fjalia që ndoshta kanë dëgjuar më së shumti. Nga vajza. Shkova, se sigurisht jam duke më pritur. U thuaj, le të vinë së shpejti teme, i presi. O, Krashtik, ku jeve Lula, a? A, Krashtik, ku jeve Lula? A, Kugra, ku jeve Vardil? A, ku jeve Lise? A, gati? Gati janë, qita? Për vendohen montajin? Natyrisht se po. Kur marrëm diçka për sipër, është e kryer ajo punë. Mirë. Shkojmë? Shkojmë. Oh. A primer? Jo, së nduar. Jo, tash ma vonë. Shniku? Aha, edhe? Nita, më dorështë ju. Qo lidhje këti me Nita? Fale, por ne... Unë... Vajzë ime nuk ka asni lidhje me një njëri të droguar. Zëtëri? Shparu. Ik. Dhe mos guzot të rogasisht më në këtë derë. Qartë, ik! Nita! Po shkon? Shkon. Do të zgjedhësh atë, apo ne? Ha? Baba, të lutem. Haroj më këtu ligjet e vjetra që tash më i ka shkelur koha.
Krishnik! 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 Krishnik, të betohem se unë... Qka unë? Qka unë? Më zëtua shtar se, se ti nuk e ditur asgjë? Më fëtanë që të njëfto me printet e tu me babin të ndashur, edhe kun fynë ti vetëm shikon aty si... Krishnik, të betohem se unë... Ata kanë menduar se unë duhet... Duhet... Nuk më intereson ma kur gjo. Çdo gjë ka përfunduar mes nesh. Krishnik! Krishnik, të lutem dëgjom! Në gaz në guti. Po du të vinë tash në bësha për të emisionit. A i qka ka të më bërë nervoz? Po është dashë të njajmërojt një taj, për nuk është asë në shtëpi. Zemra, në rëgjëtë në të njërë, qka e bërë nervoz? Në dush më dalë me këtë fjo para publiku. A është se nuk dje një taj, që? Po nuk dipë se po flasë me ty, ti e shikon botën vetëm për mesyrit kamerës. Shikues të nderuar mirë mbrëma. Si çdo të ditë, jeni në ciklin e emisioneve Raporte. Sonte tema e bisedimit do të jetë konflikti apo mirëkuptimi midis gjeneratave. Në studio kam të ftuar mysafirët. Zotri Besim Aslani, student i sociologjisë. Zonja Majlinda Beqiri, psikologe, njëherit antare Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Profesor Dr. Fetah Spahiu, psikolog. Dhe zotri Agim Iftari, jurist. Mysafirët i falenderoj për prezencën e tyre, ndërsa shikuesit mund të na paraqiten në telefonat tan 552-775 dhe 522-776. Në ndërkohë, po ju përkujtoj se sonte do të bisedojmë për raportin midis gjeneratave. Zotri Besim, çka mendoni ju? A ka mirëkuptim mes gjeneratave apo më tepër është i shprehur konflikti? Po mendoj. Vajza nuk o këthej e mëte. Ajo pa di rast të zjedh. Dhe zjedh e ata që deshti. Unë po që mendem dërsa ti po si dhe shtua se s'ka ndodha që. Nëse njerëzit e kësaj shtëpije mendojnë se mund t'i zjedhin vetë rrugët e jetës. Dherë në kanë. Ta por për dalë, po jo dhe për të hyrë. E djerës të time, isolat e gjithë në këtë gjendje. Nuk po kom fëtyrë të dalë asë para zemit, e sa të kom pasur të takohë me ta. Thank you.
Falë të lutëm. Që ka ndollur të lutëm, të rego. Ha? Dita, duke një shqetsuar. Më duhet një banë e speqera. Pse s'po të regon? Kjo është gjëja më e lehtë që mund t'a bëj për ty. Me duhet sonde? Po. Ja, këtu është doma. Pësaj që bjo përqen? Po, në regull është. Ju lutem, i tregoni në Krishnikut se ku jam. Po të lutem. Të hollat do t'i keni në fund të javës. Për të hollat vashtu është problem. Mirët. Pa të një, po shkoj ti. Na të një minë fundi. Plasma për këtë gjë. Të thash se çdo gjë ka përfunduar. Edhe më mendoj se asnjëta nuk e ka të lehtë. Me siguri asaj nuk e ka ditur. Për të paktën ka mundur të mos më shikon të ashtu deri sa babi sa i dashur më quan të i drëguar. Edhe më hallon jashtë si një leckë. Vajzën e ti beqit të duash.
Unë nuk lejoj që të tjerë të qesh me mua. U bën 4 ditë dhe më në 5. Tani po e shase ty, më shumë të interesant se që thonë të tjerët për ty. Shikoj një vetën e pasqyrë. Apo ndoshta edhe aty. Nëse dënë, ta bjej edhe një plisë. Mirdita, hartini? Po. Unë jam Besa. Besa nga të dhe njëshi. Shta? Po. Nuk dija të ju kujtojtë. Gjeneratat, raportet. A mund të një pak për edhe ta në bisedet e diçka? Po, po, Jo. Ishte e njëri këtu? Kërkoj nitër. Oh. Si guzan? Peshnik? A je ka fëmi?
të hollat për këtë muaj. Ju falënderit shumë. Por... Thank you.